Një nëndë të mëndjet vjeqarë u morë pengë dhe u um mbajt në garajin e një palati me qëllim për të agrabitur. Në gjarja ndolin brëmin e së hënës në rëshen, ndërsa policia bëri të mundur identifikimin dhe arrestimin e dy autorve, si dhe gjetin e automjetit dhe sendeve të tjera të vjelura si pas bluve me njëherë pas kalzimi të një shtetasi 19 vjeqë se si ishte marrë me forcë në automjet nga dy shtetas të tjerë, të cilët për ti marrë parate kishin bajtër për disa minuta, kundër vullnetit të ti në garajin e mbyllur të një palatin e rëshen dhe me pas e kishin lënë në rrugë, shërbimet e komisariatit të policisë mirdit, organizuan punën për të identifikuar dhe arrestuar përgjecit, Si rezultat në kuadrë të operacionit policor të koduar telefonata, shërbimit e policiz bënd të mundur identifikimin dhe arrestimin e më të autorve të dyshuar të rastit shtetasve Mateos Brozi, 20 djeq, banuës në Rëshen dhe Rëgjystusha, 19 djeq, banuës në Durës. Gjithashtu u bëi mundur gjetja e parave të vjellura me dhun 220000 lekë, e cila u sekuestrua bashkë me automjetin tip Audi A4, me të cilin u mor me forcë 19 vjeçari dhe dy celularë të të arrestuarve. Materialet proceduriale në lidhje me rastin i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë juridiksioni të përgjithshëm lesh për veprime të mëtejshme, për veprat penale heqja paliqme liris dhe vjedhja me dhun të kryera në bashkëpunim.